mbrëma, miq të nderuar të radio televizionit e Besa, kudo që jeni dhe mirë se vini në programin tonë tani sonte këtu bashkë me ne është pikërisht një mysafir i lartë, i cilin dua ta nderoj në televizioni Besa dhe natyrisht për të falendëruar këtë sonte do të trajtojmë me profesorin asociuar Thomas Kamusela, profesori asociuar i cili vije nga Universiteti Shën Andrea nga Skocia. Njëri është edhe ekspert i historisë moderne dhe po kështu i politikave gjusore, me cilat natyrisht në Evropën qendrore dhe atë jug lindore, me cilin sonte bashkërisht do të bisedojmë por me ne dhe me ju, përsëri do thotë në përkthem, por ndoshta edhe jo vetëm në përkthem, por më shumë në bashkë bisedim tonen është edhe i nderuar i magjistër Bardhyl Selimi. Sonte tema me profesorin e nderuar Kamusela do ka të bëj pikërisht për gjuhën si element identifikues i kombit, me cilin natyrisht do të bisedojmë edhe për shumë çështje me cilat natyrisht lidhen pikërisht këto çështje, sepse problemi i gjuhësisë kombit janë probleme që në Ballkan ende trajtohen si çështje të veçanta. We are discussing tonight about the languages identifying element of nations and other affairs of linguistic politics which apparently in Balkan are too sensitive. Profesor, dua sparit me që jemi këtu në këtë emisioni ynë është i drejt për drejt dhe të shikuesit natyrisht duhet të mësojnë faktin si e njihni ju profesorin asociuar Kamusela dhe në fakt bashkëpunimi juaj në këtë drejtim dhe natyrisht bashkëpunimi juaj sonte për të bashkëbiseduar për temën e caktuar cilën e kemi caktuar. Faleminderit. Deri para disa muajsh unë nuk kisha djenin që është e vërteta për profesorin e nderuar Thomas Kamusela, por një miku im, profesori Walter Zhelazni nga Universiteti i Bialystokut, i cili përveç se merret me problemet interlinguistikës, është edhe njëkohësisht një shkrimtar esperantist që shkruan në gjuhën Esperanto. Ai më ofroi para një viti një libër të tij për idetë e krijuesit të Esperantos dhe rrjedhojat e këtyre ideve në politika gjysore në Evropë, të cilën unë kam përkthyer dhe para një jave Universiteti Evropian i Tiranës e promovoi. Ai më sugjeroi që të ftonim në Shqipëri, meqense kishte shumë interes për Shqipërinë dhe për Kosovën, profesor Thomas Kamusela. Unë e kapa këtë rast si një mundësi për t'i afruar atij informacion më të bollshëm, më nga afër, mbi të dy shtetet tona, në mënyrë që në ligjëratat e tij të shumta që bën në vende të ndryshme në gjithë botën ta pasqyroj më me konkretësi situatën konkrete, ato problemet që ne kemi në fusha të ndryshme, sidomos në fushën e letërsisë. Profesor, natyrisht Kamusela, natyrisht për të mos marrë opinionin tuaj se kush është profesori asociuar, do të thotë Thomas Kamusela, morëm shumë mirë këtë informacion dhe të shikuesit tonë morën burimin e saktë dhe shumë të sigurt për ju nga profesori Bardhyl Selimi. Ju mirë se keni ardhur në televizionin Besa. Welcome to our television Besa. Sonte do të bisedojmë pikërisht për gjuhën si element identifikues i kombit. Ju sot keni qenë edhe në një ligjërat para studentëve të famës, unë besoj se edhe në Tiranë do të jeni po kështu në një ligjërat të kësaj natyre, nesër në Prishtinë. You have given to the students of Universitet Fama a talk about this theme and had given similar talks in Albania and tomorrow in Pristina. A mund të na thoni pak fjalë fillimisht për temën cilën e kemi caktuar sonte këtu, e më pastaj natyrisht do të vazhdojmë me pyetjet tona, cilat i kemi bërë këtu si redaksi. Could you first give a short presentation of this theme and then we can enter in details? Well, Central Europe is a very specific region when it comes Evropa qendrore është një rajon I veçantë to the process of building nations and nations. Ku është bërë procesi I ndërtimit të kombeve dhe të shteteve mbi bazën e gjuhës. Because for these tasks, language is used as the basic instrument. Ku gjuha është përdorur si një instrument të bazë. Elsewhere in the world it does not happen like that. Language is not used for this purpose.
sepse edhe gjuha thotë është përdor për këtë qëllim, për ndërtimin e kombëve, gjë që nuk e hasim në rajonet të tjera të Evropës dhe të botës. In the 19th century, the idea emerged that the speakers of a language should Në shekullin constitute a 19, nation. kjo ide lindi në Gjermani, ku u tha që folësit e një gjuhë janë edhe njëkohësisht anëtarët e një kombi. And that the territory inhabited by the speakers of a given language should be Territori i cili banohet nga folësit e një gjuhë duhet të jetë edhe territori ku banon një komb. should be changed, should be made into the nation state of the nation speaking this language. That the territory Yes, I just said. in the 20th century, Në shekullin 20, especially after the First World War, veçanërisht pas luftës së parë botërore, when the multi-ethnic and non-national empires in Central Europe disappeared, ku shtetet shumë etnike dhe perandoritë e atërshme, siç ishin perandoria austro-hungareze, ajo ruse, and ajo were replaced by nation states, kur ata u zëvendësuar nga shtetet kombëtare, practically all the nation states are ethno-linguistic nation states, praktikisht të gjithë këto shtete kombëtare ishin shtete etnolingvistike. meaning that the nation living in its own nation state speaks and uses only one language, Duke pasur këtë kuptim që ata shtetet të cilët ishin në ato territore kishin si gjuhë zyrtare vetëm një gjuhë, which is unique and not shared with any other të nation cilën or ata nation e states. kishin unikale dhe nuk e ndanin me shtetet e tjera për qark. And actually this situation lasts until today because people still believe in this Kjo situatë idea ka vazhduar deri në ditët tona, përdesa njerëzit ende besojnë që gjuha është element identifikues i kombëve. and act upon it. It can be proved by the fact that recently, which is of import for Kosovo, Mund ta provoj këtë me diçka që është e rëndësishme për Kosovën, into kur Jugosllavia u shkatru, states, dhe u krijuan 7 shtete kombëtare, and each of the successor nation states received its own unique national dhe language, secili nga shtetet pasuese të ish Jugosllavisë u përcaktua nga një gjuhë unike kombëtare. which meant also, apart from the breakup of Yugoslavia, the breakup of the Serbo-Croatian language. Bashkë me shkatimin e Jugosllavisë u shkatru dhe gjuha që kishte ky shtet serbo-kroatist. Obviously, Kosovo is a certain exception in this Vetëm pattern. Kosova në këtë drejtim është një përjashtim, pasi ajo ruajti gjuhën shqipe. But the use of ethno-linguistic nationalism for this purpose of nation and state building is limited only to Central Europe. Por ky fakt në përdorimi i gjuhës për ndërtimin e shteteve kombëtare është diçka specifike vetëm për këtë region, domethënë për Evropën qendrore dhe juglindore. The region is inhabited by about 250 million people. Ky rajon banohet nga rreth 200 milion njerëz. But the population of the world is around 7 billion people. Por popullsia e botës është rreth 7 miliard. And elsewhere in the world, people are not using languages for building nations and Dhe në nation vendet states. të tjera jashtë i rajonit njerëzit nuk besojnë që gjuha është element që formon kombët. For instance, in the United States of America, Për there is shembull, në no SBA, official language. Nuk ka një gjuhë zyrtare dhe nuk është ndërtuar mbi bazën e gjuhës. However, the American nation exists, Megjithatë, kombi amerikan ekziston. and the state of the USA also exists. Po kështu dhe shteti i Shtetit Bashkuara ekziston. Likewise, nowadays I live in the United Kingdom, Unë jetoj në Britaninë e Madhe and there is no official language in dhe the atje nuk United ka një gjuhë Kingdom. zyrtare. There is no national language in the United Kingdom. Nuk ka gjuhë kombëtare në Britaninë e Madhe. However,
it does not mean that the British nation does not exist. Megjithatë nuk do thotë që nuk ekziston kombi britanik. And on the other hand, Në ana tjetër, I live in the Scottish city of Dundee, unë jetoj në një qytet të Skocisë, Dundee, which has the population of around 160,000 people, i cili ka rreth 160.000 banor, and the municipality of the city, the government of the city, ku komuna e qytetit offers services in around 60 languages. ofron shërbime për 60 gjuhë. As the viewers can check by going to the website of the city, Shikuesit mund ta vërtetojnë këtë duke klikuar në internet. and they can check it up, and they will see also that information and services of the city are offered in Albanian, for instance. Dhe midis këtyre 60 gjuhëve informacionet jipen edhe në gjuhën shqipe. Faleminderit shumë. Profesor i nderuar, ne tani do të bëjmë pak pyetje pak nga artikullimi që kemi arritur të bëjmë këtu në studion tonë, ndoshta do të përgjigjeni aty duke shpresuar se po filloj me faktin se në verën e vitit 1989 u dëbuan nga Bullgaria 360.000 turqë bulgar e musliman. We commence with the question that in summer of the year 89 the Bulgarian government expulsed about 360,000 Turks. Si e përgjithëson profesori në fakt të përgjithsisht nacionalizmin e zhvilluar të shekullit 19 dhe 20 dhe ndihmoi botën më shumë apo ky nacionalizëm e dëmtoi? What do you think about the nationalism of 19th and 20th century? Did this nationalism contributed of peace in the world or the contrary? Well, you've brought actually to our attention two separate things. Ju sapo më drejtuat dy pyetje për dy gjëra të ndryshme. If I may start from the second question, Po e filloj nga pyetja e dytë. nationalism is a pretty new ideology. Nacionalizmi është një ideologji e pastër. The first nations which came into being were the French nation and the American nation. Kombi i parë që u formua është kombi francez. After the French Revolution and after Pas the revolucionit American francez Revolution. në vitin 1789. However, nowadays each state defines itself as a nation state. So all the population of the world is divided among nations. Megjithatë, çdo shtet sot e quajnë veten si shtet kombëtar. However, this development happened only in the late 20th century. Dhe kjo ka vazhduar edhe në shekullin e 20. And as we can see, nowadays we have wars happening between some states or some ethnic groups, and other parts of the world are peaceful. Dhe thot nëse në disa pjesë të botës ka ndodhur të tilla si thosh luftra, kjo nuk është e vërtetë për pjesë të tjera paqësore të botës. So inherently you cannot say that nationalism is inherently a conflictual ideology. Ne nuk mund të themi që nacionalizmi është indiferent për konfliktet që ndodhin në botë. Nationalism, like any ideology, can be said is an instrument. Nacionalizmi si çdo ideologji mund të jetë si një instrument. If I may make such a comparison, it is similar to a knife. Po të bëj thot një krahasim, thot është ngjan si me një thik, thot. With a knife you can cut bread and Ju mund ta prepare prisni- a supper for your family. E mund ta prisni thot bukën dhe ta përgatisni për supën për familjen. And such a knife in another situation can be used for violence. Edhe në raste të tjera thika mund përdoret për dhunë. So if nationalism is used for peaceful ends Nëse nacionalizmi përdoret për gjëra paqësore or for violence, ose për dhunë, depends on the decisions of people themselves. varet thot nga vendimi që marrin njerëzit për këtë gjë.
And if now I can come to the first question Që se about vini the pyetjen e parë. expulsion of Bulgarian Turks in 89, Për sa i përket dëbimit të turkëve nga Bullgaria në vitin 89, it is surprising that this expulsion seems to be totally forgotten. është e befasishme për mua që ky dëbim as nuk është përmendur për një kohë të gjatë. I have been Është harruar. researching the subject for around 5 years now. Unë kam një studim sot që kam kryer për 5 vjet me radhë tani. There is not a single article or a monograph Nuk ka on asnjë the artikull subject ose një monografi që ka trajtuar këtë problem in any European language of which I know. në çdo gjuhë evropiane. However, Megjithatë, it is very important to remember what happened in 1989. por është shumë e rëndësishme të kujtojmë se çfarë ndodhi në vitin 89. Why? Pse? From the perspective of the former of the post-Yugoslav states, Sot nga përkatësisht nga shtetet pas jugoslave, remembering about the expulsion may explain potentially what happened in Yugoslavia after 89. Thot përmendja e këtij dëbimi të madh të turqëve mundet të kujtojë dhe se çka ka ndodhur në Jugosllavi. The expulsion of 360,000 Dëbimi Bulgarian i Turks 360.000 turqëve nga Bullgaria, in the span of 2 months and a half thot në hapësirën e 2 muaj e gjys, was the largest, most intensive ka and qenë dëbimi më i madh edhe më intensiv expulsion during the communist period Gjatë- after 1950. gjatë periudhës komuniste pas vitit 1950. It was also unprecedented because Ai it ka was qenë një ngjarje pa precedent edhe sepse it happened across the Iron Curtain. u bë duke thyer perdën e hekur. And neither the West nor the East reacted. Thot edhe megjithatë për çudi thot as perëndimi as lindja nuk reagoi. So the last communist leader of Bulgaria, Todor Zhivkov, Edhe udhëheqësi komunist I fundit I Bullgarisë, Todor Zhivkov, carried out this expulsion with impunity. e bëri këtë dëbim thot pa asnjë vrarje ndërgjegje. He was never accused or tried for any crimes Ai asnjëherë nuk ka kërkuar falje thot për këtë veprim. connected to this event. Ë, And I recently, before coming to Albania and Kosovo, had a look at the archival issues of the Yugoslav newspapers Borba and Politika from that time. Thot para se të vija në Shqipëri dhe në Kosovë thot hodha një shikim thot në arkivat e Jugosllavisë, The Dy expulsion, gazetat Borba dhe Borba, po. the expulsion was reported on the first and second pages of these newspapers. Ky dëbim ka qenë raportuar thot në faqet e dyta të këtyre gazetave. So my assumption is that the ethno-national leaders who engage between 91 and 99 in ethnic cleansing across Yugoslavia treated it as an example. Këto udhëheqësit nacionalistë të Jugosllavisë nga 89 në 99 e kanë trajtuar atë si një shembull. They were sure that neither the West nor the East would react. Dhe ata ishin të sigurt që as udhëheqësit e lindjes as perëndimit nuk do të reagonin. And in a way they were right, Dhe në një farë kuptimi ata kishin të drejtë, because the first reaction was only in 1995. sepse reagimi I parë ka ndodhur në vitin 95. So the remembrance of the expulsion of the Bulgarian Turks in 1989 potentially allows us to explain why the acts of ethnic cleansing were attempted and carried out in
in the 90s in the post-Yugoslav states or still Sepse in the course of the breakup ky of dëbim i Yugoslavia. turqëve në Bullgari do të kujtonte thot atë që ndodhi pastaj në ish Jugosllavi me dëbimet në Kroaci, në Bosnjë dhe më vonë në Kosovë. Another interesting question connected to the subject is Një that çështje tjetër që ka lidhje me këtë temë, Zhivkov was never officially recognized as an ethnic cleanser. është se Zhivkovi asnjëherë nuk e ka njoftër zyrtarisht këtë si një dëbim. Milosevic or Mladic were recognized officially as ethnic cleansers. Miloševići And Mladic were recognized dhe Mladići thotë dhe i recognizur, not? They were recognized. Ata e kanë njohur këtë si dëbim. The explanation is that the very term ethnic cleanser appeared around the year 91-92. Vetë termi thotë pastrim etnik, pastrim etnik u shfaq në vitet 91-92. And this leads to a very curious situation. Dhe kjo thotë çoi thotë në një situatë vërtet serioze. That Zhivkov lived to the ripe age of 80 several years and died in 98. Zhivkovi thotë jetoi ti thotë deri në një moshë mbi 80 vjeç. And today, which is a paradox, is praised as a great leader Dhe sot si paradokse e trajtojnë si një udhëheqës i madh. Is praised as a great leader by the current Bulgarian president Boyko Borisov. Nga presidenti aktual bulgar. No ethnic cleansers would be praised, at least in public, by Serbian politicians. Thot asnjë pastrim etnik thot nuk është pranuar edhe nga këto udhëheqësit serb. Or German politicians. Ose nga politikanët gjerman. The only other politicians of import in Europe today who is praising an ethnic cleanser and genocider is Vladimir Putin, who is praising Stalin. Thot një njeri thot si Putini thot që i ka thur lavde Stalinit, thot është gjithashtu një nga ata të cilët vlerësojnë këtë dëbimin pastrimin etnik. Kjo, profesor, ka lidhje me thënien tuaj, siç e keni thënë ju shumë mirë, ekskursioni i madh. Do thotë dëbimi i turqëve, ju keni quajtur ekskursioni i madh. This fact was interpreted in Bulgaria as a big excursion. Nisaj Milošević dhe Mladići edhe dëbimin e shqiptarëve kanë quajtur ekskursioni i And madh. Milošević and Mladić had considered the expulsion of Albanians as a big Po e kanë excursion. konsideruar njësaj të tillë. Ne po rikthehemi tek pyetja jonë e radhës. Në shekullin 20 kanë qenë dy luftra botërore. Njëra më e dëmshme se tjetra në çdo anë. Si vlerëson profesori? In 20th century have occurred two big world wars. One worse than the other. What do you think about there? I hope there won't be a repeat of any world wars Unë shpresoj anymore. që ato të mos përsëriten, thotë, njerëzimi mos të pshojë më atë. Because probably everyone would agree with me that the Third World War would mean the end of the humankind. Sepse besoj çdo njeri do të ishte pajtohesh me mua që lufta e tretë do të ishte një shkatërim i plot të Është afër njerëzimit. në fakt aktualisht lufta e tretë? Do you think that the third war is near? Is Sipas mendimit profesor? by your opinion? I don't know. I'm not a clairvoyant. I hope not. Although Unë nuk e di, thotë, shpresoj që jo. Thotë. although some people venture to interpret the current political events as the beginning of such a war. Disa njerëz janë të prirë, thotë, duke komentuar thotë ngjarjet aktuale, të bëjnë dhe supozime të tilla për For luftë të instance, the Russian annexation of Për Crimea shembull, aneksimi nga Rusia i Krimes in 2014 në 2014-ën, on the centenary of the breakup of the First World War. në 100 vjetorin, pikërisht në 100 vjetorin e shpërthimit të luftës parë botërore, Or, like yesterday, the ose Turkish sikur se dje, forces
shot down a Russian plane. Sot rëzimi I aeroplanit ushtarak rus nga forcat ushtarake turke. But it is a kind of history, I Por would kjo say. është një lloj historie. Profesor, nëse mund të rikthehemi pak tek çështja sepse ju në fakt e keni Letas return to the chief theme. sepse ju keni edhe si rezultat rrethonave tani më jeni të bindur dhe keni deklaruar dhe unë besoj keni ligjëruar për faktin se tani më janë dy shtete shqiptare. A propozoni ky fakt të formimin e dy kombeve, për shembull Kosovë Today Shqipëri, when, apo gjua siç e thatë ju e bën një komb. Today, as you had declared, are two Albanian states. Do you think that existing of two Albanian states is and the recognizing of two different languages, or it represents one language for two different states? Obviously, the existence of the two states Pa dyshim ekzistenca e dy shteteve is not connected to the recognition of some two languages. Nuk është e lidhur sot me njohjen e pashtu të dy gjuhëve, thotë. Neither from the formal point of view, the two states are Albanian states. Të dy shtetet në fakt janë shtete shqiptare. Albania is an Albanian state, Shqipëria është një shtet shqiptar, and Kosovo is a edhe Kosovan Kosova state. është një shtet shqiptar. Obviously, I realize that many Albanians believe that both states are Albanian states. Dhe shumë janë ata që besojnë që të dy shtetet janë shtete shqiptare. However, I took the liberty of reading the Kosovan constitution, Unë pata lirin që të lexoja Konstitutën e Kosovës, and the two official and national languages of Kosovo are Albanian and Serbian. dhe mora vesh që dy gjuhë zyrtare në Kosovë janë shqipja dhe serbishtja. And there are also regional languages recognized as Dhe si official gjuhë languages rajonale zyrtare ishte dhe turqisht. Kishtja, at the regional level. kishtja është edhe. So you may enumerate Edhe them. bosnjakishtja dhe Bosnjakishtja, Bosnian, turqishtja, po. Romani. Gjuhët romët, po. gjuha rome. Ashkalinja rome, raj. That's why we have the 6 stars on the Kosovo Ju flag. keni 6 tyje, thot besoj për këtë pronë. Prandaj po, këto janë ato arsyet. It is true. Po, por kthehemi si qëndron zhvillimi I nacionalizmit në ditët tona dhe në rastet e konflikteve. Let us come back to the nationalism in nowadays. How it is developing. You mean conflicts caused by nationalism? Keni parasysh konfliktet të shkaktuar nga nacionalizmi? Nacionalizma, po. But conflicts were caused by nationalism. Ku janë këto konflikte? Po, mund të ketë konflikte në nacionalizmi, a shkakton konflikte apo nuk shkakton? Do nationalism in fact Sepse ju përmendet always me dyteja. causes conflicts or no? Not at all. I've already talked about it. Unë fola për këtë, përmend rastin e etikës, mund ta përdorish edhe për të prerë bukën, po edhe për dhunë. Prandaj. E varet nga njerëzit, si vendosin njerëzit. So nationalism ideologies are inanimate. They cannot cause conflict by themselves. It is how human beings use this ideology which can cause a conflict. Ideologjitot janë instrumente të cilat mund të përdoren si duan njerëzit. For instance, Për shembull, if officials in Kosovo nëse say në punësit në Kosovë thonë on TV that në Kosovo televizion, is an Albanian nation state, thojnë në televizion që Kosova është një shtet kombëtar, which is, I would say, at variance with the Kosovan constitution, I cili do të thoja do të kishte rënë në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. such a statement excludes Kjo from deklaratë përjashton, thot, the body politic of Kosovo. nga baza politike e Kosovës, It excludes Serbs, Serbët, Roma, Romët, Turks, Turqit, and so on. Bosnjakët. Which obviously is a basis for a conflict, Edhe kjo do të ishte një bazë për një konflikt, because democracy is about inclusion. sepse demokracia është gjithëpërfshirëse.
Conflict is about exclusion and Kurse tyranny likes konflikti exclusion. është përjashtim, përjashtues. Në pyetjen time të dytë dhe përgjigjja juaj e parë, ju thatë edhe për çështjen e federalizmit jugoslav i cili ka dështuar me humbjen e You udhëheqësit just said something about the Yugoslav federalism who dhe luftat që pasuan, had this failed, sidomos genocidi dhe barbarinë në Bosnjë, and the wars who were caused by the federalism, në apart Bosnjë. in Bosnia, Treguan se çfarë mund të ndodhë ndërmjet atyre që flasin të njëjtën gjuhë. were examples what may happen among those who speak the same Në language. këtë rast çfarë mendoni, cilat shkaqe vepruan ose cilat shkaqe vepruan në raste të kësaj natyre? What do you think about the causes who brought the war in former Bosnia or in Croatia? I have to emphasize that I'm not a specialist in Duhet të Yugoslav history. theksoj që nuk jam specialist i kësaj fushë. However, as Megjithatë, an amateur, I may share such a remark. mund të bëj vërejtën një farë mënyrë. The Yugoslav Federation after 1974 was pretty successful. Federata Jugoslave pas vitit 1964 ishte e suksesshme. Economically, Nga ana ekonomike, politically, nga ana politike and ethnically. dhe nga ana etnike. I mean, in the last point, that various kinds of territorial autonomy were given to different ethnic groups across Se atëherë Yugoslavia. ekzistonin të krajina autonome që kishin shumë të drejta. But Yugoslavia was a typical communist state. Por Jugoslavia është një shtet tipik komunist. It was a tyranny. Kishte tirani. And the dictator who established this state believed he would live forever. Dhe ajo diktonte atë që mendonte se do ishte për gjithmonë. So he never provided for a procedure for the peaceful transition to another leader. Dhe ajo nuk siguroi kushtet për kalimin e pushtetit tek një udhëheqës tjetër mas Titos. And the collective presidency of Dhe Yugoslavia presidenca kolegjale e ish Jugosllavisë was a stopgap measure kishte një hendek të madh which actually through the bickering, through the quarrels of the që members në fakt ajo e prishi atë of the, of the presidency thelbin e regjimit që ishte përpara. led to a multiple conflicts, Dhe bëri të mundur shfaqjen e konflikteve. conflicts of competence, Për sa i përket kompetencave, which then spilled over under the pressure of the military into të cilat ata war. si thosh nuk realizonin në trysninë e ushtarakëve. But I believe it's a simplified view of me as a guy who's not researching Nga and pikpamja focusing e on thjeshtuar Yugoslavia. sipas meje, ajo Jugoslavia ishte destinuar të dështonte. Po, megjithatë janë dy shtete, natyrisht vazhdojnë akoma të jenë dy shtete shqiptare, Shqipëria londineze dhe Kosova jashtë kufive shtetërore aktuale. Two Albanian states, Albania and Kosovo. And kush ishte pyetja lutem më mirë? Vazhdojnë të jenë akoma dy shtete, Yes, do të thotë yes. po, Shqipëria londineze dhe Kosova jashtë kufive shtetërore aktual The Albania created by the conference of janë të London, rrethuar me tokat e tyre të banuara, and, natyrisht me shqiptarë që të dy Kosovo pjesë. are both surrounded of territories and peoples who are Albanians. Well, probably you want to tell me, you want me to say that the best solution would be that all the Albanian speakers should live in one big state. Me sa duket ju doni të thoni që të gjithë shqiptarët duhet të jetojnë në një shtet. Many students to whom I talked, many Shumë people studenta to whom me I cilat unë talked kam biseduar e kishin këtë opinion. are really for this idea. Dhe ishim për këtë ide të bashkimit kombëtar. May I go away from Albania and Kosovo and give another example of the same kind? Mund të
të largohem pak nga shembulli I Shqipërisë dhe Kosovës dhe t'jap një shembull të një llojit. Among others, the Second World War was started for the sake of gathering all the German speakers in one state. Mas luftës së dytë botërore, pati një lëvizje të madhe për t'i bashkuar gjithë gjermanët në një shtet. And the Second War was pretty dangerous and destructive. And you've asked me, what about the Third War, yeah? At the beginning of Mas luftës së parë, në luftën e dytë pastaj ata u Pas ndanë. luftës ftoftë u bashkuan. Ato mas shumë vitësh, Po sigurisht. pas luftës ftoftë u bashkuan. After the Cold War, they united. No. And I will tell you why. Yes, Jo, thot. East Germany and West Germany got Po, united. Gjermania lindore me atë perëndimore, po. But before 45, Austria was also part of Por Germany. para 45-s Austria ka qenë bashkuar me Gjermaninë mas 38-s. And there is no unification between Dhe nuk ka ndodhur Germany and Austria. nuk ka ndodhur bashkimi me Austrinë. And let me finish. And German speakers also live in Belgium. Dhe folca gjerman jetojnë edhe në Belgjik. Belgium has 3 official languages. Edhe Belgjika ka 3 gjuhë zyrtare. French, Dutch and German. Frëngjisht, holandisht dhe gjerman. German speakers live in Switzerland, Folca gjerman janë dhe në Zvicër, Liechtenstein në Liechtenstein and Luxembourg. dhe në Luksemburg. So Germany is surrounded by the territory of German speakers and everyone Në is fakt happy. gjermanët janë të rrethuar nga gjerman. So it means that it is political decisions of statesmen which may lead to a peaceful situation even when speakers of a given language live outside the state. Shtetarët në këto vende të ndryshme kanë vendosur që të jetojnë në shtete të ndryshme. A shihet shekulli I tanishëm shekulli shqiptarëve? Do you see the 21st century as a century for Albanians, favor to Albanians? Of course, Natyrisht, sigurisht. because I'm really surprised Unë jam shumë I befasuar that after almost 20 years of international involvement in Albania and in Kosovo, sepse pas kaq vitës të ndërhyrje të komunitetit ndërkombëtar në Shqipëri dhe në Kosovë, the students and the people to whom I have been talking during the last week, studentët me cilët unë jam takuar këto ditë, they don't see the European Union as a solution. ata to nuk this e dilemma. shohin Bashkimin Evropian si një zgjidhje për Bashkimin Kombëtar. All the German speakers nowadays are in the European Të Union. gjithë folqët e Gjermanisë tani janë në Bashkimin Evropian. So when Kosovo and Albania joined the European Union, Kështu and që- Macedonia too, and Serbia too, and Montenegro too, then all the Albanian speakers will be in the European Union. E njëjta gjë do të It's kind of ndodhi solution. me shqiptarët e Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, Serbisë Jugore dhe të Malit të Zi, kur ata të futen të gjithë në Bashkimin Evropian. Kam një pyetje kërëtet si pyetje e fundit dhe pastaj do të bisedojmë edhe pak minuta natyrisht Another duke question, dashur të marrë dhe please. mesazhin tuaj. Papa kur ishte të thotë të vizitën e parë në shtetin në vendin evropian në Tiranë, During the visit of Pope to Albania last në year, një tjerë është tha se tek shqiptarët ka më shumë se harmoni. he declared that at Albanians I saw more than a kind of harmony. Ka vëllazëri njerëzore që duhet të marrë shembull nga edhe të tjerët. At them I saw human brotherhood. E si mendon, a ka influencuar ta shërimia dhe vëllazëria shqiptare natyrisht harmonia është e krijuar nga toleranca e shumicës muslimane pikërisht. Do you think that it is a result of the majority of Muslims in both countries who had exercised this aspect of harmony and solidarity between Albanians? Well, I believe Unë besoj that the harmony between different religious groups in harmonia Albania midis grupe të ndryshme fetare në Shqipëri is a legacy of the Ottoman Empire, është një rrjedhoj thotë e perandorisë otomane. which is a paradox. Ky është një paradoks në fakt. Because when I go to bookshops in Albania or in Kosovo Po, ky është një paradoks se kur shkoj në librari and have a look at school textbooks, edhe shoh tekstet shkollore,
The Ottoman Empire is vilified, is shown as a bad boy, Perëndyria otomane thot trajtohet negativisht, which occupied Albania for 500 sepse years. ka pushtuar Shqipërinë për Unë do ta bëj një 500 vjet. pyetje për këtë çështje. I will ask you of this theme a little later. Okay, so basically in the Ottoman Empire, So, different the fact that religious Perëndrinë otomane groups had non-territorial autonomy. dhe asnjë grup etnik nuk ishte një autonomi territoriale. Non-territorial autonomy. Orthodox Christians governed themselves and used their own languages and had their own courts. Muslims had not territorial autonomies or have. Oh, no, Muslims were the ruling millet. Muslimanët ishin mileti sundus në Perëndrinë otomane, por dhe ortodoksët kishin mundësi, ortodoks no? The Orthodox had their own millet. It was not a ruling millet, but they exercised their autonomy in this non-territorial Orthodox millet. Ortodoksët ustronin një autonomi jo territoriale. The same was true for Catholics and for Jews. Dhe njëjta gjë ishte për katolikët dhe për çifutët. And this tradition, fortunately, I believe, has survived to this day Kjo in traditë Albania për fat mirë ka mbjetuar dhe deri ditët tona. as a very good practice of dealing with diversity in a Dhe peaceful prandaj way. Shqipëria edhe Kosova thotë e praktikon thotë këtë ndryshimësi fetare në mënyrë pozitive. Mirë, në Perëndrinë otomane, pra ku nuk ishte dallime racore, In the Ottoman Empire, where were missing the as fetare, as etnike, race discrimination, as sociale në trajtimin njerëzor, discrimination, po mbisundonin vlerat, but govern the values. sistemi i cili pastaj u prish me zhvillimin e nacionalizmit, tani me cilin natyrisht i ka dhe pasojat gjithë botën. But later, that empire has disappeared when the nationalism rised up. Si vlerëson këtë? Did it what could do this for the Albanians and for other countries in Ti diversiteti njerëzor, këtë diversitet njerëzor që ka pas, this human diversity in the Ottoman Empire after mbas dështimit perëndërisë. po jo. Po jo. A mund do të mendohet se mungesa një sistemi të zhvillimit harmonik të diversitetit njerëzor sikur se ishte Perëndëria otomane, me pastaj kur nuk kishte dallime racore as fetare, e tani tash kur ka zhvilluar do të thotë nacionalizmi. Kjo mungesë shkaktoi? Tash nacionalizmat shkaktoi mungesa të ndryshme. The appearance of nationalism after a long time when during the Ottoman Empire was missing the religion, the race and other discrimination. Did this appearing nationalism cause the wars, cause the conflicts afterwards? Obviously, Padyshim thotë kjo ka qenë e vërtet, kjo ka ndodhur. when Bulgaria was created, it was created with one millet only. Kur u kriju Bullgaria, u kriju mbas parimit vetëm një millet. For the Slavophones of the Orthodox millet from the Bulgarian Exarchate. Për ato slavofonët e miletit ortodoks vetëm për Bullgarinë. When Greece was created, Po kështu kur u kriju Greqia, u kriju mbi bazën e it was created for one millet only. për vetëm një milet. For the Greek speakers of the Orthodox millet. Për folësit e greqisës të miletit ortodoks. When Israel was created, it was created for one millet only. Po kështu për Izraelin, kur u kriju për një milet. It was created for the Jewish millet. Për qifutët. When Turkey was created, it was created for one millet only. Edhe kur u kriju Turqia, u kriju vetëm për një milet. It was created for the Muslim millet. Për miletin musliman. And the members of other millets either had to be assimilated or to be expelled. Dhe antarët e mileteve të tjera ose duhet të asimiloheshin ose duhet të dëboheshin. Albania was an exception.
Shqipëria ishte një përjashtim. It didn't follow this pattern. Ajo nuk e ndoqi këtë skem ose këtë shembull. Albania preserved the millet system of the Ottoman Empire. Shqipëria mund të thush ruajti atë sistemin e miletit të Perandërisë Otomane. Although with a twist for the Albanian speakers only. Jo, nuk ishte vetëm për ata që flisin vetëm me bazën e parimit të gjuhës, ata që flisin shqip. Mund të ishin musliman, ortodoks, katolik e tjetër. Po, këtë unë po e përsëris sepse ne kemi këtu një mendim të Paskovashës. Here is a opinion of our Renaissance E vërteta për Shqipërinë dhe për shqiptarët. in his work The Truth for Albanians and for Ku në mes tjera shkruan, among the others he writes, shqiptarë është mbushur mendje se bashkimi i tyre i ngushtë me Perandërinë Osmane Albanians are convinced that their close join with Ottoman's Empire përbante vetmin shans për shpëtim, consists the only chance, only choice to save themselves, sepse ai nuk cenon as idenë kombëtare, because this does not damage the national brotherhood, nor the language, as gjuhën, as traditën. nor the traditions, Ai nuk dyshon as karakterin e popullit shqiptar does not change the character of Albanian. dhe nuk kërcënon ekzistencën e popullit nga pikpamja e fisit të kombësisë. Does not menace the existence of the people in general. Though the presence of Albanians within Ottoman Empire is not negative. So had written Vaso Pasha, Pashko Vasa. I hope that the authors of textbooks, history textbooks in Albania would remember about it. Shpresoj thot që këtë thënie të Pashkovasës duhet ta kenë tekstet shkollore. Po, tekstet shkollore janë në përmirësim e sipër për të mësuar dhe për të thënë In fact, the school books kanë marrë dhe vrejtjen e tyre. are being improved. Se ato duhet të përmirësohen, They must be improved. se qeveria, do thotë otomane, ka qenë një qeveri me një liri të plot ndaj shqiptarëve. Because in fact the Ottoman government exercised many liberties to Albanians. Prandaj dhe qeveria aktuale e Turqisë ka raporte shumë të mira me këtë të Kosovës. Because of if the actual Turkish government has a good relation with the government and the people of Kosovo. Si vlerësoni që këtë marrëdhënie tash të Turqisë aktuale me Kosovën? Do you Edhe në aspektin gjuhësor, sepse ende flitet shqipja në Turqi. do you appreciate this good relation between Kosovo and Turkey, and what would you think about the Albanian language in Turkey today? Well, I would say that it's always good to have nice relations with neighbors and other countries. Është mirë të kesh marrëdhënie të mira midis shteteve në përgjithësi. Because it allows for the peaceful transfer of ideas and commerce. Sepse kjo jep mundësi thot për të shkëmbyer thot në mënyrë paqësore ideer, Which is the basis of development and good life for everyone. Kjo është baza e zhvillimit dhe një jetë të mirë për çdo. But as I've already remarked, Turkey as a nation state was established for one millet, the Muslim millet only. Por siç e thash, shteti turk është ngritur thot duke pasur si bazë miletin musliman. For many decades, for instance, Kurds were not allowed even to use their language in the streets. Thot ata thot në fakt nuk kanë pas lejuar thot përdorimin e gjuhës edhe në rrugë. There are no schools with the Albanian language as the language of education. Nuk ka në shkolla turke thot klasa me mësimin e gjuhës shqipe ose arsimin shqip. The same is true about the situation of Georgian-speaking Muslims.
E njëjta situatë është me gjergjanët që musliman thot atje thot. So the model is pretty different from the model of multilingual and multi-ethnic Kosovo. Ky modeli i Turqisë është krejt i ndryshëm nga modeli shumë etnik i Kosovës. If the model of such ethno-linguistic homogenization would be implemented in Kosovo, Ky model thot që po kryhet në Kosovë thot kishte qenë shumë mirë që të kryes edhe në Turqi. it would be a repeat of what the Serb nationalists wanted to do Kosovo before 99. Sepse thot do të ishte ngjashme me atë thot që donin serbët të bënin në Kosovë deri në 99. Cili është mesazhi juaj natyrisht në aspektin gjuhësor, sepse a vlen do thot parimi se gjuha është element identifikues për kombin? From the viewpoint of the fact that the language is a identifying element for the nations, what would be your message for us? My message is Mesazhi im është that the use of language for building nations përdorimi i gjuhës për të nation ndërtuar states kombe dhe shtete kombëtare is actually limited to Central Europe only. është aktualisht i kufizuar në Evropën qendrore. Elsewhere in the world, different elements are used for building nations and nation states. Ndërsa në pjesë të tjera të Evropës ka elemente të ndryshëm për të ndërtuar shtetet. There is nothing wrong or good inherently Nuk ka asgjë të keq ose asgjë të mirë in the use of these elements for nation and për përdorimin e këtyre elementeve for nation and state për building. kombet dhe për ndërtimin e shteteve. The most important thing is the exercise of human political imagination. Por thot e rëndësishme është ushtrimi thot i imagjinatës politike të Let me explain what I mean. le ta in shpjegoj detail. pak më qartë thot. The material reality is governed by laws of physics. Realiteti material qeveriset ose drejtohet nga ligjet e fizikës. I can touch the table. Unë mund ta prek tyrezën, I can see it. mund ta shoh atë, Where I can take the mass detector and detect it. nëse kam një detektor të masës, mund ta përdor atë për ta hetuar këtë, për ta orientuar. Nations and states and languages Ndërsa kombet, shtetet dhe gjuhët are imagined. janë vetëm në imagjinat. It doesn't mean that they are fictitious. It doesn't mean that they are fiction. Ata thot nuk do thot kjo që janë gjëra që s'ekzistojnë fiktive. They are real. Dhe ato janë reale, But they belong to the social reality. po ato i përkasin realitetit social. You cannot touch, Ju nuk mund t'i you prekni, cannot smell, nuk mund t'i nuhasni, you cannot embrace, nuk mundet embrace, t'i përqafoni, you cannot kiss, nuk mund t'i puthni, you cannot detect nuk mund t'i detektoni the nation. kombet, But they exist. por ato ekzistojnë thot. They exist as ideas in our heads. Ato ekzistojnë si ide në kokën tonë. And who is governing our heads? Po kush e komandon kokën tonë? Ourselves. Ne vetë. So we can organize the social reality Dhe as we ne mund të want. organizojmë thot ndryshe realitetin social. So we can use nationalism, language Ne for mund të building përdorim peace nacionalizmin dhe gjuhën për të ndërtuar paqen, or for starting wars. ose për arsye të kundërta. The choice is with the humans. Zgjidhja është varet nga njerëzit. Unë faleminderit shumë që ishit me ne, po e marrë dhe thotë si mesazh të fundit megjithatë, thanjen që e pranuat edhe ju si profesor shumë i nderuar se ky shekull është shekulli shqiptarëve. Faleminderit shumë. Thank you Faleminderit. that this Pra- century is the century of... Miq të nderuar të televizionit Besa, ky është Mysafiri ynë, duke shpresuar se të ndarmë dhe të kemi Mysafir natyrisht për të bashkëbiseduar për shumë çështje të rëndësishme, për çështjen shqiptare dhe për natyrisht edhe për qeverinë otomane, pse jo për të mirat e asaj qeverie, mirëmbëjtje dhe shumë të mira.